Siguraja puna dhe ista, që atu e ke postë, se ke shvizu? Ajde. Të të 20 euro për ditë. Se ti dhe të nërkohë që kënë. Të të faunë e se kom ditë, Allah, që bënë. Që atu e ke postë, se ke shvizu? Që atu e... A dhe një këtë forë, se të kështë të kështë e kalëzu, më kujtu. Kërë për me në ke... Mu mojtë mendë, mojtë mendë, mojtë mendë. Diku shë e masit i mendë forë me Dardalec. E re është, i kom një pahi këtë një vetë me Dardalec. Êshtë njëmi të punu njëmi në kamion. A, di. Nga e flerë është ta. Mujë me kalëzu pa flisë me gujë. Êshtë njëmi të bo mardhojnë me njëmi në kamion. Edhe nuk i pëlqen performonë ca heshë. Okej. Edhe është dimën lera. I thëtë, atë që dilë cëllak edhe marru një Dardalec. E marën e ngrijet krejtë dhe thëtë, mirë për vlopëm se më t'i një me marru Dardalec. Qërë për këtë punë zinë ashtë ta më harën, vishë për si Dardalec, kur s'ki më marru. Dishirë du të më mojtë menë. Të më ndjetë dishirë. Allahin.